Në të fuqishme mbi presidentin Vučić që të bëj lirimin e këtyre palicëve. I cili shihet si një prej sinjaleve fillestar që do të kuptonte si një indikator të deeskalimit të situatës nga ana e tij. Dhe a mund të presim, duke pas parasysh se si sillet në përtakime Vučić që ndoshta edhe ta akuzoj lirimin e tre palicëve të Kosovës me lirimin e çdo serbe sepse e ka proklamuar këtë gjë. Po ka disa indikacione që do të thot ai ka kërku një negocim të till për mes kanaleve diplomatike. Unë po mendoj që do të thot pala kosovare duhet të jetë jashtëzakonisht e vendosur që të mos pranoj diçka të till, sepse nuk ka analogjin mes të kidnapimit të policëve tanë, të sot kanë qenë duhet bë detyrën e vetë zyrtare, me veprimet e vandalve serb të cilët kanë qenë duke i bërë kunder kforit dhe kunder gazetarve ton të cilët kanë raportuar atje. Do thot, nuk mund të barazohet në asnjë mënyrë pesha e veprës së atyre vandalve serb me peshën e tre policëve të cilët kanë qenë duke bërë detyren e tyre të patrullimit në atë zonë. Prandaj, po besoj edhe po shpresoj që do të vazhdojnë me umbaj këllin nga Kryeministri Kurti dhe Qeveria Kosovës dhe po besoj se në këtë do të gjejë përkrahje edhe të bashkësia ndërkombëtare, sepse nuk ka analogjin mes këtyre, mes të burgosërve që gjinde në burgje tona, të cëllët kanë qenë dhe të vandal, dhe tre policëve tonë që mbahen në mënyrë të padrejt sepse kanë bërë detyrën e tyre brenda territorit të Republikës së Kosovës. Dhe kur jemi tek ndërkombëtarët, pak para se edhe të fillonte ky edicion informativ, dy ambasadorët me mision në Kosovë, i Gjermanisë dhe i Francës, ka thënë që Kurti po mundohet të ecë vetëm pa e dëgjuar askënd. Mes rreshtave kanë thënë që nuk janë raportet e mira siç kanë qenë dhe kjo i ka befasuar ata. A është e fort Kosova pa miqë ndërkombëtar dhe a është e zonja nëse mund them të ecë vetëm me liderët tam pa mbështetje të ndërkombëtarve? Po saqërisht për kontrollin gradual të situatës në veri të Kosovës, Kosova asnjëherë nuk ka mund ta bëj vetë dhe as nuk mund të ta bëj vetë pa ndihmën e shteteve mike, posaçërisht shteteve të bashkuara të Amerikës, Britanisë, Gjermanisë dhe shteteve tjera të NATO-s. Shtrirja e sovranitetit pilot të Kosovës është diçka që është bërë në mënyrë strategjike në 10 vitet e fundit përmes dialogut, përmes ndikimit amerikan dhe të disa ofertave që janë bërë Serbisë, qoftë ekonomike apo qoftë tjetër, për të lëshuar pe gradualisht në disa pika pozicionet që ata jo i kanë bajtur. Tani u dëshmu në dy rastet brenda këti viti, brenda 12 muajve, në rastin e vendosjes së tentimit për të vendosur tabelat të RKS në veturat e serbëve lokal në veri, dhe tani rastin më i fundit, sepse se asgjë nuk mund të bëhet vetë atje, pa koordinim s'paku me që tonë ndërkombëtarë. E dyta, sa është e menqër? Nuk është e menqër. Ne të gjithë duhet jemi realist, edhe marrëdhënia ndërkombëtare dhe politika ndërkombëtare, thua se përgjithmonë prej ekzistencës së marrëdhënieve ndërkombëtare, gjithmonë ka qenë një politikë realiste, sepse do thotë është çdo herë këto marrëdhënie janë diktuar nga të fortit. Dhe në momentin që ti nuk i ketë përkrahjen e shteteve të forta botërore të cilat mundohen të mbajnë një farendi botëror të paqes, atëherë do thotë suksesi është shumë i dyshuar.